Çdo të diel del në tregun e veturave në Prishtinë. Por tregtari makinave Naim Krasniqi nga Lipjani, këtë vit shiti me pak dhe për këtë po fajson shtrejtimin e derivateve. Ja të kanë puna ma mirë, si vjetë edhe me shtrejtimin e naftës e këtu, ka pak dallime dhe më tonë, si vjetë është ma krizë. Edhe për një kolekte ti, ngritja e çmimeve të karburanteve, uli pazaret. Më shitë së pëshitë, përshka që u shtrejtu naftë edhe njerës për ikin. Për një bjerës potencial nga diaspora, kjo situat nuk përkon me gjendjen ekonomike. Shmimet e veturave jem bukur të ndarta, në krasi me 2 vite për ma para dhe tashtë, kurse nafta është shumë me shtrajt për gjepin e Kosovarit. Edhe një shtetor nga Tetova pohon në vendin për nga vjen, automjetet kushtojnë më lirë. To jo i meni pa dogan, a ne pagunja dhe doganën edhe malirë janë se të ju. Vale e rritjes e shmimeve pos veturave, si pas një qëtar ju nështruan edhe krejt produktet. Me preashtim hoxha që peqil, adi komune peqil vorët, e s'pona lep me antarësia, që të sen sprejket këtë gjonë. Kjerë të shtrajt, qëtën e shtrajt, e për që ta holkis po pritojnë me deka, ke po desh njëri palidhi, sa do njësër son. Pas trajtimit enorme të naftës, qeveria filloj vendosin e shmimit tavan, që mbetet në fuqi dhe freskohet çdo 24 orë.